Top Channel ka festuar 20 vjetorin e ti, 20 vite emisione, sigurisht një programacion mjaft i gjerë, me një drejtues mjaft të zoti i cili arriti të sjellë Top Channel deri në këtë ditë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pavarësisht se tani nuk jeton më, ka një familje e cila i është përkushtuar dhe sigurisht ka arritur ta mbaj Top Channel në majat e suksesit. Por, Alvisa që arrit ditën e sotme duket se ka qenë në festën që Top Channel ka organizuar, por ajo që ne shohim në storitë e saj është se nuk është në krah me bashkimin. Madje, bashkimin nuk e kemi parë në asnjë cep pranë Alvisës, pranë saj shihet të jetë vetëm Albi, ku të jetë vallë bashkimi.